Mendi Qyra është një emër i njohur në jetën ekonomike dhe shoqërore të Strugës. Ai është sipërmarrës i suksesshëm dhe për vite me radhë ka qenë aktiv në Odën Ekonomike të Maqedonisë së Veriut, ku ka shërbyer edhe si kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore. Përmes këtij angazhimi, Qyra është pozicionuar si një zë i fortë i biznesit vendor dhe si përfaqësues i interesave të sipërmarrësve shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Në aspektin profesional, ai ka krijuar dhe drejtuar kompaninë Trim dhe Lum, e cila njihet si një ndërmarrje qëndrueshme dhe kontribuese në zhvillimin lokal. Ky rol i ka dhënë përvojë të drejtë për drejtë në menaxhim, financa dhe organizim, përvoja që ai synon t'i transferojë tani në qeverisjen komunale. Përveç kompanisë Trim dhe Lum, në patronazhin e tij janë edhe një numër i konsiderueshëm i bizneseve lokale në qytetin ku ai jeton dhe vepron, në Strugë. Për më tepër, kompania e tij, Trim dhe Lum, ka marrë në menaxhim edhe ekipin e futbollit të Strugës, me cilën skuadrën numëron edhe 2 tituj kampion dhe paraqitje të shumta në arenën ndërkombëtare. Mirë se erdhët zoti Qyra, kënaqësi t'ju kemi në studio. Mirë se u gjeta, kënaqësi që ndatë kohë edhe që kam ftesë për këtë emision. Zoti Qyra, tashmë jemi fut në fushatën zyrtare për zgjedhjet lokale. Kandidatura juaj ngjan që është sfidë dyfisht. Pra ju keni kandiduar për kryetar komune dhe keni kandiduar i pavarur. Cilat kanë qenë motivet tuaja dhe pse vlerësoni se tani është koha që ju t'jeni në krye të komunës së Strugës, edhe detajisht na informoni pse zgjodhët t'jeni i pavarur në këtë garë. Sigurisht unë jam kandidat i pavarur për kryetar komune për qytetin e Strugës dhe normalisht që keni edhe informata që jam i mbështetur nga koalicioni Vlen dhe njëkohësisht në mënyrë indirekte edhe nga qeveria. Jam i mbështetur po ashtu edhe nga komuniteti i biznesit, jam i mbështetur po ashtu nga Forumi Ekonomik Ndërkombëtar Shqiptar, që është një forum shumë i fuqishëm ekonomik. Jam i mbështetur edhe nga grupe të ndryshme të interesit, të cilët kanë të bëjnë me kulturën, me biznesin, me sportin etj. Dhe kur jam këtu, pse kam kandiduar, normalisht që duhet të them njerë pse kam kandiduar i pavarur, normalisht që kam menduar se duhet t'jemi pavarur për arsye se duhet të marr votat e të gjithëve, duke ditur që politika kohë të fundit ka acaruar popullatën. Dhe nisur nga kjo, kam menduar që unë si i pavarur, duke kërkuar votat e gjithë fraksioneve të cilet janë të shumtat e fraksionet e partit politike shqiptare, kam menduar dhe besoj dhe jam i sigurt që do të marr nga të gjithë partit politike shqiptare vota, por pse jo edhe nga partit politike maqedone, të cilet do të më vlerësojnë dhe besoj që ka një profil të caktuar për mua dhe besoj që në 19 tetor do të më votojnë mua për të mirën e Strugës. Tani më thoni pse dola une si kandidat për kryetar komune. Kryetar komune thjesht është një gjë shumë e vështirë, domethënë është një funksion shumë i vështirë për arsye se e thatë edhe ju më herët, komuna ka shumë probleme, ka problemin e infrastrukturës, problemin e ujit të pishëm, problemin e kanalizimit, problemin e turizmit, problemin e deponisë që është një ndër problemet kyçe, problemin e gypave të azbestit që akoma ekzistojnë tek ne, etj, pa fund, mos flasim andej për arsimin, shëndetësinë etj. Por, kur i sheh këto probleme, atëherë i bën pyetje vetes pse duhet shkoj unë atje. Unë kam qenë kryetari i Odës Ekonomike Maqedonisë Veri Perëndimore, kam një kompani të etabluar, kam një klub që është i suksesshëm, klub futbollistik që ka qenë kampion, etj, dhe mira më e mirë për vetveten time sigurisht do të ishte që unë të rri në shtëpi edhe të shoh këtë zhvillim, qoftë biznesi, qoftë këto që përmenda më herët. Por për të vendos
u deshte edhe një kohë gjatë të vendosë, sepse ka komuna e Strugës, besoj që është një ndër komuna që ka më shumë probleme, sepse është edhe vend turistik, por turizëm nuk ka, edhe pse ka ujë rreth e përqark, po ujë për pije s'ka, dhe mendova që qytetit për momentin, për kohën dhe hapësirën jam i përshtatshëm. Nuk them unë që jem më i miri, por besoj që jem më i miri për kohën dhe hapësirën dhe për momentin jam i domosdoshëm për Strugën për të ndryshuar Strugën. Pra vlerësoni se më shumë kanë nevojë struganët për ju se sa ju për pozicionin konkret si kryetar komune. Po sigurisht edhe struganet kanë më shumë kanë nevojë ato, por në mënyrë indirekte, normalisht që kam edhe unë interese, edhe unë jetoj aty, unë e dua Strugën, kër e donë Strugën, atër interesi është edhe imi. Kër e kam familjen aty, unë e dua Strugën edhe do të bëj për familjen. Do të them që nuk është reciproke dhe jo rastisht jam rrekur punës dhe dua që Strugën ta udhëheqi për 4 vite të ardhshme. Është një projekt shumë i vështirë. Unë për fat keq ju nuk e seket, por oponentët e mi, të cilët oponentin e keni ftuar këtu në studio dhe nuk ka ardhur, që duhet ballafaqohet me realitetin. Domethënë për të garuar, për të menaxhuar një qytet për 60.000 banorësh dhe mos jesh gjendje të dalish para mediumeve të tregosh çfarë ka përgatitur për ata 60.000 banorë, është përkeqësisht. Do të diskutojmë për shërim të opinionit publik. Ne si debat në shenja, pra ofrojmë kandidatëve për të përballur mes tyre, kur mungon nga dishmëria, ekziston pra edhe opsioni për të realizuar intervista ndaras, kështu siç po e bëjmë tani sonte këtu bashkë me juve. Ndërkaq, si pyetje vijuese zoti Qyra, si e vlerësoni qeverisjen aktuale në qytetin e Strugës dhe përgjatë këtyre viteve çfarë kanë dështuar kryetarët para prak në qytetin e Strugës sipas jush? Ku mendoni se janë dështimet më të mëdha në menaxhimin e qytetit të Strugës? Tani, kryetarët e kaluar, gjithsesi nuk kanë bërë projekte të mëdha dhe për fat të keq asnjë projekt madhor nuk ka ekzistuar përveç projekteve të vogla, të cilat janë marrë me trotuare, me asfaltimin e disa rrugëve, por kanë ngecur në pjesën infrastrukturore. Një ndër projektet të cilat është dashur të realizohen është një rrugë nga Morovishta deri në Strugë, e cila është rrugë që bën ngarkon trafikun gjatë verës kur në Strugë dyfishohet numri i banorëve me ardhjen e mërgatës në qytetin tonë, por edhe turistët të cilët janë relativisht në numër. Mandej kemi problemin tjetër me ujë të pishëm. Nuk kemi ujë të pishëm gati në të gjithë fshatrat, nga gjithë ato fshatra që kam vizituar, vetëm 5 fshatra e kanë zgjidhur problemin e ujit, të gjithë tjerët vuajnë për ujë. Kemi problemin e kanalizimit, kemi problemin e parkingjeve, kemi problemin mandej e mirëmbajtjeve të plazheve, gjelbrimin e tyre, sistemimin e tyre. Gjithashtu kemi probleme qente ndacak, kemi probleme me drita gjatë natës, si qyteti turistik nuk ka drita. Ndriçim publik, po. Ndriçim gjatë natës, po, edhe ka edhe shumë probleme tjera. Mandej po të kthehemi te pjesa tjetër infrastrukturore e qerdheve të cilat mungojnë në komunën e Strugës, ku duhet patjetër të... Po, mbase këto do të diskutojmë kur do të vim tek pjesa e arsimore dhe programi juaj për të ardhmen e Strugës. Zoti Qyra, profili juaj është një, pra jeni figurë publike e njohur në Maqedoninë e Veriut, por edhe përtej. Por si do të kishit pasur mundësi ta bëni dallimin dhe diferencën mes jush dhe kundër kandidatëve tuaj që garojnë në Strugë? Çfarë mendoni, ku dallon zoti Qyra nga kundër kandidatët e tij aktualisht? Unë dalloj nga përvoja e cila 33 vjeçare që kam në kompaninë time, që kam menaxhuar dhe kam një kompani shumë të etabluar. Dhe mendoj që komunës nuk i duhet politikan, nuk i duhet mjek, nuk i duhet jurist, por i duhet menaxher që të menaxhojë me komunë. Këtu dallojën. Nga pjesa tjetër mandej,
Unë kam edhe përvojën e kryetarit të Odës Ekonomike Maqedonisë Veriperëndimore, ku kam investuar, kam qenë 10 vjet atje dhe kam menaxhuar dhe kam ngritur në një nivel, besoj, mjaft të lartë dhe këto dy përvojat shpresoj që ti realizoj dhe besoj që ti realizoj gjatë 4 vitet të ardhshme, ti zbatoj projektet dhe pjesën tjetër mandej, unë e njoh mirë pjesën e urbanistikës, e vi nga fusha e ndërtimit, që ndërtimi është një ndër shtyllat kryesore për ekonominë e qytetit të Strugës dhe pjesën tjetër administrative, e cila unë vite me radhë kam pas kontakt me komunën e Strugës, por edhe me komunat tjera ku kam krijuar edhe përvojën dhe di ku pengohen gjithë funksionimi administratës. Normalisht kam edhe shumë gjëra tjera të cilët unë shumë vështirë kam ta them për vete. Po patjetër. Por në këtë kontekst nga kjo që ju vetë deklarua tani, pra më shumë jeni udhëtar që komunës do t'i sillni një qeverisje të stilit më shumë menaxherial se sa politik. Sigurisht, për atë edhe kam dalë i pavarur me kërkesë të mbështetje të gjithë partive politike dhe nuk kam nxjerrë listë për këshilltar për të treguar se unë nuk do të merrem me politik, megjithse komuna ka një çik politik, nuk mund të themi se është pa politik, por kryesorja dihet që problemet aq të mëdha të komunës së Strugës kërkojnë një menaxhues të mirë për të realizuar projektet dhe për gati 2 muaj e gjysmë kam punuar për projektet kryesore të cilat në rrjetet sociale veç janë shfaqur dhe të vazhdojnë të shfaqen, të cilët projekte besoj dhe të janë ndryshojnë fytyrën e Strugës dhe Strugës dhe të japi një kakë tjetër. Në raport me kundërshtarin oponent, i cili nuk e ka këtë përvojë dhe për fat keq vin nga politika e cila e ka degraduar Strugën dhe besoj që kjo është një ndër problemet kryesore kur mendohet se në Strugë bëhet politike madhe, për fat keq akoma zhvillohet me fjalë të mëdha patriotike të cilat sjellin të qytetarit huti dhe mandej ka edhe teori konspirative të cilët i hutojnë qytetarët, por besoj që kësaj radhe qytetarët e kanë kuptuar këtë hile dhe besoj që në 19 tetor do të dinë të zgjedhin më të mirin, do të zgjedhin jo vetëm për mua, por do të zgjedhin për Strugën, do të zgjedhin për fëmijët e tyre, sepse Struga ka nevojë të jetë funksionale, Struga ka nevojë për gjelbrim dhe ujë të pishëm për çdo familje, Struga ka nevojë për rrugë të sigurta, Struga ka nevojë për digitalizim, Struga ka nevojë për shkolla të forta dhe sigurisht Struga ka nevojë që turizmi të rregullohet, që është një ndër mundësitë për ta shtypur përpara ekonominë e Strugës. Edhe që ka përparësi si qytet. Po, zoti Qyra, në këtë drejtim krahas shumë nevojave që përmend ne natyrisht që nuk mund të përjashtohet edhe ajo që është esencialja edhe zhvillim ekonomik. Pra, sikurse secili qytet brenda vendit tonë, posaçërisht edhe qyteti i Strugës ka nevojë për një zhvillim të hapshëm ekonomik. Ju me që e potencua disa herë që vini nga fusha e biznesit dhe keni dëshmuar se jeni menaxhues i suksesshëm, çfarë keni parapar në plan programin tuaj, cilat janë 3 hapat konkret që mund ta përshkruani që do të nxit zhvillim ekonomik në qytetin e Strugës? Vetë projektet të cilat janë projektuar dhe ato që thash më herët, që Struga ka nevojë për parkingjen ndoksore, të cilat janë projektuar edhe për rrugën që do të ndërtohet, mandej për turizmin që thash, plazhet, të gjithë këto janë projekte që rrisin ekonominë. Sepse këtu do të bëhet angazhimi më i madh i kompanive dhe sigurisht këtu do të funksionojë patjetër bashkëpunimi privato-publik, që për fat të keq tek ne në Maqedoni është i shkëputur, nuk funksionon. Shqipëria këto e praktikon dhe po ecë përpara. Ne duhet të fillojmë të ndryshojmë. Ne duhet të ndryshojmë, të mendojmë se jemi në kapitalizëm dhe duhet pa marrë parasysh aty ku s'mundet, ku ka fuqi me buxhet, komuna duhet
t'i aktivizoj kompanit dhe gjithmonë duhet shkojmë me atë bashkëpunimin privato-publik. Dhe këto projekte që i propozova unë, dhe të bëhen sigurisht me bashkëpunim privato-publik nëse komuna nuk ka mjete t'i realizohet me tender. Dhe këtu kur jemi të ekonomia, normalisht për të zhvillu ekonomia, sepse promotori i zhvillimit të një komune në çdo aspekti vjen nga ekonomia. Dhe këtu ne duhet të kemi kujdes edhe për kompanitë mikre dhe të vogla, të cilat këtë drejtim ishte edhe pyetja e rrallë se zakonisht ndërmarrjet e vogla dhe të mesme përballen me vështirësi të shumta, edhe në shumicën e rasteve ankesat e tyre janë që nuk marrin një përkrahje apo mbështetje institucionale nga institucioni lokal, pra nga komuna. Çfarë ju keni plan konkret? Si do t'i mbështesni edhe bizneset familjare, bizneset e vogla të mesme që ata të mundet mbijetojnë në tregun aktual që ekziston në komunën e Strugës? Patjetër që kompanitë ose bizneset mikro dhe të vogla patjetër duhet mbështeten me subvencione të ndryshme të vogla, të cilet komuna mund t'i ndajnë. Jo që janë edhe ato shumë të mëdha, por mundet të ndahet një buxhet i cili dhe të ndihmojë spaktit të mbijetojnë në momente të vështira. Kam vizituar edhe në përfshatra ku për fat keq ka shumë pak bujqësia dhe blegtoria janë shumë pak të zhvilluar, por tek blegtoria ekziston dhe ka pakënaqësi në lidhje me përkrahjen nga komuna, por edhe nga pushteti qendror, e cila mënyrë duhet pasardhësime, duhet zbutet ose do të gjehet forma se si ato të subvencionohen dhe nga ana tjetër normalisht duke pas një qasje me pushtetin qendror të bëhet e mundshme që në qytetin e Strugës këto mikro dhe kompanitë e vogla të ndihmojnë që të mbijetojnë sepse ato bëjnë një punë të madhe në aspektin e punësimit dhe në aspektin e mosmigrimit të popullatës së Strugës. Ju zoti Qyra paraprakisht e përmendet që vini edhe nga fusha e ndërtimtarisë. Si vlerësoni gjendjen aktuale të ndërtimeve në Strugë? Ka ndërtime pa leje? Nëse ka, cili është plani juaj që si do të veprohet vazhdim në qytetin e Strugës? Tani, kjo duhet dihet që ndërtimi pa leje duhet ndërpritet një herë përgjithmonë. Ka një numër të madh të objekteve pa leje të cilat kanë aplikuar për legalizimin, ka me mija kërkesa për legalizim që për fat të keq nuk janë proceduar ose nuk janë realizuar. Një ndër hapat kryesore me ardhen time do të jetë me grupet veçanta të punojnë në lidhje me legalizimin e objekteve të cilat kanë mundësi që i përputhin normalisht të gjithë normat ose parametrat që janë paraparë me ligj, dhe të legalizohen, kurse pjesa tjetër mandej dhe të shohim që cilat nuk pengojnë ose nuk janë në vendin e duhur, normalisht duhet shihet si të zgjidhen ato. Pjesa tjetër mandej te ndërtimi. Ndërtimi është një veprimtari shumë e ndjeshme, sepse nëse një ndërtesë ndërtohet shtrembër, ajo mbetet 100 vite shtrembër. Pra ato duhet të kemi parasysh që ndërtimet pa leje nuk mund të ndërtohen, por do të bëjmë të mundshme që lejet të jepen sa më shpejt, sepse për shkak se nuk jepen lejet ose planet urbanistike, nuk kalojnë me kohë, vjen deri te ndërtimet pa leje që në fakt në atë moment atëherë mund ta fajsojsh institucionin dhe jo ndërtuesin. Dhe kjo duhet të mbyllet një herë përgjithmonë. Këtë fushë e njoh mirë dhe e di sa e rëndësishme është. Pra mund kontriboni mjaftueshëm këtu. Sigurisht, sepse po kontribojmë aty, kemi mundësi të kontribojmë edhe për buxhetin e komunës dhe buxheti i komunës mbushet po nga këto kontributet ose komunale siç i quajmë ne, dhe taksat të cilat duhet që të rritet buxheti i komunës për të investuar në infrastrukturë e cila për fat të keq është në gjendje të mjerueshme. Pra, problemet infrastrukturore në qytetin e Shkupit janë në fshatrat, në periferi, po, apo edhe në qytet? Se ta të Shkupit. Po, ndjes. Në qytetin e Strugës ka probleme edhe në përfshatra,
pas marrjes së mandatit, është parapar një tender ndërkombëtar ku do të bëjmë mega planin i cili do të ketë një formë të tillë që për 20 vitet e ardhshme më së pakti ose 30 vitet e ardhshme ku do të shkojë Struga, sepse asnjëherë nuk ka pas një plan general, afatgjat, dhe mendoj që ky plan do të dije dhe kahjen e Strugës. Përfshir këtu pjesën e bregut të liçenit të Strugës, ku do të bëhet një plan mega në kuadër këtij plani që propozova, dhe besoj që do të përfshihet gjithë bregu i liçenit, i cili është nën UNESCO dhe duhet të mbrohet si i tillë, sepse është gjëja më e shtrenjtë që kemi ne në Strugë, sepse mendohet që ky liçen jep turizëm, por për fat të keq turizmi në Strugë shumë pak është zhvilluar, sepse nuk ka pas dëshirë të madhe nga paraardhësit e mi. Besoj që me ardhen time do të ketë një shtytje përpara, sado që veprimtaria kryesore në Strugë është ndërtimtaria, unë besoj që duhet patjetër të kthehet turizmi te veprimtaria kryesore, sepse ndërtimtaria mundet një ditë të bie në rritje, nuk do të jetë në rritje, do të bie në ndërtim, kurse turizmi është i përhershëm sepse kemi pasuritë që na ka dhënë Zoti, por duhet t'i shfrytëzojmë ne dhe t'i menaxhojmë mirë, sepse kemi nevojë për ata. Struga është shumë e bukur, Struga ka shumë resurse, Struga ka asete pafund, ne këto duhet t'i vëmë në binar, sepse me të vërtetë qytetarët lëngojnë, vuajnë tani kohë fundit edhe prej deponive, edhe prej ujësiesit e kanalizimeve dhe për shumë tjera. Zoti Qyra, në paraqitjet tuaja publike kemi dëgjuar që ju keni folur edhe keni përmendur edhe arsimin cilësor në qytetin e Strugës. Çfarë konkretisht ju keni në planin tuaj për çështjen arsimore, sepse paraprakisht përmendet edhe çështjen e qerdheve si mungesë në qytetin e Strugës, ku mendoni që ka çaluar Struga në arsim dhe çfarë ju do të ofroni më mirë se sa kryetarët aktual? Tani sigurisht që ajo që është më e rëndësishme të fillojmë nga fillimi për fëmijët të cilët në qytetin e Strugës ka nevojë për qerdhe, dhe ato presin radhë rreth 450 fëmijë, dhe kjo mund të zgjidhet duke marrë parasysh që Llabonishti është një fshat i madh prej 10 deri 11.000 banor, ku një qerdhe do të ndihmojë shumë pjesën e fëmijëve të cilët do të strehohen aty, kurse pjesa tjetër do të jetë edhe në Velesh një qerdhe të tillë ku do të zvoglohet numri dhe do të lehtësohet qyteti. Qerdhet dhe në qytetin e Strugës janë për fat të keq në gjendje shumë të vështirë, për arsye se nuk ka kushte të favorshme. Unë kam vizituar dhe mundësia më e mirë është që të fillohet një qerdhe e re plus për t'i plotësuar kushtet e gjithë fëmijëve të cilët kanë nevojë aty. Pa lënë anash sigurisht edhe pjesa e fëmijëve me aftësi të veçanta, ku jam këtu e ceki dhe ta përsëris, sepse ato duhet të kenë një tretman të veçantë, shumë pak folet për atë kategori. Dhe unë si kryetari Ashëm kam vendosur që pagën time 4 vjeçare do t'va dedikoj atyre, kurse edhe pjesën tjetër ku jam këtu duhet të cek se edhe pjesa e reprezentacionit dhe pjesëve tjera të cilat harxhime që bën kryetari me vendime që ka të drejtë të shpenzime të parapara, edhe ato do të ndërpriten dhe si të tilla do të shfrytëzohen për grupe të tilla të cilat kanë nevojë më së shumti. Pra ju po heqni dorë nga gjitha privilegjet? Po, heqi dorë nga gjitha privilegjet, do të heqi dorë edhe nga makina, vetura e cila është e kryetarit, do të udhtoj me veturën time, sepse mendoj që dua për këto... Besoj se e keni parë veturën, është veturë luksoze, jeni menduar 2 herë për këtë çështje? Vetura, sigurisht ajo veturë do të shitet, dhe ato mjetet do shfrytëzohen do dedikohen për diçka tjetër,
kurse vetura është luksoze, por tash me dal pak pi modestie, unë veturën e kam më të mirë dhe nuk kam nevojë të përdor veturën e komunës, për arsye që dua për 4 vitet e ardhshme të jap një shembull edhe për komuna tjera, edhe për kryetarë tjerë, dhe unë dua gjithë këtë karrierën time që kam krijuar deri tani ta përmbyll me një sukses të jashtëzakonshëm për qytetin tim që e dua më shumë, dhe shpresoj që kësaj radhe dhe të ketë një shembull që edhe pas 4 vite ju dhe të bindeni se e kam pas me seriozitet këtë punë që e kam marrë, dhe këtë nuk them që është privilegj, por është obligim ndaj Strugës, ndaj qytetarëve të mi, të cilët i dua shumë dhe besoj që do të bëj pamundurën për qytetin e tim dhe për qytetarët të mi. Pyetje të planifikuar kishim parapart ju pyesim edhe për çështjen e transparencës, po pas kësaj që e thatë mbase nuk do të ketë kuptim ajo pyetje, ndërkaq do të fokusohemi te çështje tjera që kanë të bëjnë sa do të ketë vend për të rinjtë dhe gratë në administratën tuaj komunale, nëse do ta keni fatin të jeni besimin e qytetarëve, nëse do ta merrni për të qeverisur me Strugën. Tani ka një ligj i cili vlen për kandidimin për listat e këshilltarëve ose në politikë, siç e dini në deputet kuota për 30%. Me që mirë, po kjo nuk vlen normalisht për komunën, por unë do ta zbatoj si të tillë, pa marrë parasysh që nuk është ligj, dhe 30% patjetër duhet të jenë gra në pjesët, edhe në pjesën e administratës, po edhe në pjesën menaxheriale të komunës, për të pas një përparësi plus gjithmonë për gratë, gjinin femërore në përgjithësi. Dhe besoj që kjo do të jetë një shtytje, një masë stimuluese që ne të kemi punësojmë sa më shumë gra, kurse pjesa tjetër e të rinjve, unë u them që ne tani unë e kam krijuar një grup i cili bashkë vepron me në kuadër të shtabit tim, që kemi hapë veç faqen dhe kërkojmë të rinj nga diaspora, por edhe të rinj brenda Strugës, që të bashkëpunojmë dhe të bëhen, të përgatiten për 4 vitet e ardhshme, që ato të menaxhojnë edhe me shumë institucione, me shumë format të tjera, të cilët jenë aktiv edhe në pjesën menaxheriale, edhe në komunë, sepse mendoj që pjesa kryesore edhe pjesa më e rëndësishme jona është që të rinjt të vazhdojnë punën e tyre, por ne edhe pse kemi përvojë, sigurisht që ato të rinjt kanë aftësitë e digitalizimit, në aspektin digital janë më të aftë se ne, dhe ne duhet të dal nga dal të jepet hapësira, dhe besoj që edhe politikanët e vjetër duhet të kalojnë pas, kurse ato të rinj të dalin para, sepse ne kemi nevojë për ndryshime, jemi shumë brapa me kohën, po na shkel koha, dhe besoj që me këto të rinj të cilët do të kenë edhe trajnime, edhe forma të tjera të cilët duke marrë edhe përvojën e kuadrëve që vinë nga jashtë, tani kam 4 vetë të cilët kanë ardhur, janë inkuadruar në këtë grupacion, shpresoj që në të ardhmen do të ketë më shumë të tillë. Unë jam një ndër luftarët kryesor për migrim dhe do të vazhdoj të jemi tillë, sepse në Maqedoni edhe në Strugë ka vende pune dhe ka mundësi për të punësuar, por gjithsesi ne duhet të krijojmë kushte të favorshme që ata të kenë mundësi të vazhdojnë punën këtu në vendlindje, sepse kemi nevojë për ta. Zoti Qyra, ju paraprakisht përmendni nga problemet kryesore në qytetin e Strugës është edhe çështja e mbeturinave, pra deponive të egra që ekzistojnë në atë qytet. Cili është plani juaj për ta pastruar qytetin dhe për të menaxhuar më mirë me mbeturinat, po edhe për të shtuar pjesët e gjelbërimit në atë qytet? Sakt, ky problemi i deponive, sidomos deponia e cila është gati brenda qytetit, se disa keni njohuri, është deponia e cila është krijuar me dekada dhe vështirë se hiqet menjëherë, por nuk mundet të lihet në atë gjendje, sepse duhet patjetër ndryshojë. Plani tani sa kam një informatë, kam biseduar me qeverinë,
kemi një informatë që tani punohet për deponi regionale, ku pjesa e Strugës i takon Novacet 100 km dhe 110 km më duket është nga Struga, ku përgatitet kjo qendra regionale për deponi dhe mendohet që pas realizimit të kësaj qendre patjetër që mbeturinat të dërgohen atje, kurse pjesa tjetër që është tani deponia aktuale duhet të trajtohet në mënyrë më të mirë të mundshme, duke bërë gjelbrimin ose po duhet zhvendosje. Zhvendosja është një proces pak më i vështirë dhe më i gjatë, por kurse gjelbrimi ose mirëmbajtja, trajtimi është intervenim aty për aty ad hoc, po. Zoti Qyra, tani po kalojmë në dimenzionin ku do të parashtrojmë pyetjet të drejtë për drejta, duke synuar që edhe përgjigjet i kemi të tilla, por në interes të kohës jemi në minutat e fundit dhe prandaj përgjigjet do duhet të jenë shumë më të shkurtëra. Kur ju, zoti Qyra, publikuat kandidaturën tuaj për kryetar në qytetin e Strugës, informacione jo zyrtare do të qarkulloni gjithandej informata dhe akuza kundrejt jush që zoti Qyra do të mbështetet nga VMRO DPMNE. Në fjalën tuaj hyrëse, ju përmendët që mbështeteni nga Vlen, mirë po e latë paksa të mjegulluar edhe të pa qartë kur përmendët se gëzoni mbështetje edhe nga qeveria aktuale. Saksisht ta dinë qytetarët, qartë edhe shkurt që a e mbështet VMRO DPMNE me ndyqyrën në Strugë. Thash jam kandidat i pavarur, i mbështetur nga Vleni dhe koalicioni Vleni dhe qeveria. Normalisht që unë kërkoj që të mbështesin gjithë partitë politike. Kanë fol oponentët e mi se kam marrëveshje, t'i ndajmë këto, kam marrëveshje me VMRO-n, që kam thënë asnjëherë s'kam marrëveshje, as me VMRO-n, as me Vlenin, me asnjë parti politike. Jam i pavarur dhe nuk do të jem i varur asnjëherë për partive politike, por do të bashkëpunoj dhe kërkoj përsëri votat edhe të VMRO-s, po kërkoj votat edhe të LSDM-s, kërkoj edhe votat e BDI-s, sepse në Strugë ju e dini ka fraksione, edhe BDI-a janë 2 fraksione, Aleanca ka 3 fraksione dhe partit tjera që veprojnë Vleni ka një pjesë të Aleancës dhe pikrisht kjo më bën që unë të kërkoj votat të të gjithëve. Pra po se nuk të jeni figurë unifikuese. Ju them, nuk ka asnjë marrëveshje me asnjë parti politike dhe sepse oponentët kanë folë se jam shite, po, ato janë akuza. Ato janë teori konspirative, edhe pse ato që flasin gjërat të tilla në 2021 kanë pas koalicion me VMRO DPMNE. Dhe kanë biseduar. Tani, në vendin tonë, përpos në Strugë, kemi edhe kandidatura tjera që janë të pavarura në qytete tjera. Ku dalloni ju, sepse ka dhe kandidat tjerë që kanë garuar të pavarur, por që nuk e gëzojnë mbështetjen e partive tjera politike. A i bie që ata janë kandidat të pavarur e ju jeni më pak i pavarur, apo ku qëndron dallimi mes jush që gëzoni mbështetje nga partitë politike dhe kandidatëve tjerë që nuk gëzojnë fare mbështetje? Dallimi është ato që thash, në kohë dhe hapësirë jam i përshtatshëm. Që është me rëndësi. Kam përvojën. Pra nëse ju do të fitoni kam vlerat dhe unë kam qenë i propozuar nga gjithë këto partitë. Edhe nga Vleni kam qenë i propozuar, edhe nga Taravari, edhe nga Sela, por unë nuk kam pranuar të jem kandidat i asnjërit. Konsensuar. Po, për në fund zoti Qyra, nëse ju do të fitoni në Strugë, a do ta ketë legjitimitetin e duhur që koalicioni Vlen të thirrët që e ka fituar qytetin e Strugës? Kjo, nëse fitoj, po unë do të fitoj, dhe kur do të fitoj, unë përsëri do të jemi i pavarur, do të vazhdoj të jemi i pavarur. Ndërka që nuk ju pengon nëse Vlen thot që ne e kemi fituar. Po, sigurisht ndihmesa e Vlenit do të përfshihet, sepse ato po ndihmuan normalisht që do të thonë që edhe ne kemi ndihmuar, por vazhdoj të jem i pavarur, pa marrë parasysh si do ta interpretoj Vleni, e drejta e tyre është unë do të bashkëpunoj me
me Vlenin, do të bashkëpunojmë me qeverinë, sepse këto projekte nuk realizohen pa bashkëpunim dhe duhet dim që dy pushtetet patjetër duhet të komunikojnë për të realizuar këto projekte. Për në fund me pak fjalë zoti Qyra, pse qytetarët e Strugës duhet ju votojnë juve dhe jo kundër kandidatët tuaj? Qytetarët e Strugës duhet më votojnë mua për arsye se unë 20 e sa vite kam dëshmuar me investimet e mia në qytetin e Strugës. Ju e dini që kam investime në fushën e sportit, në biznes, kam ndërtuar një urë dhe me këtë edhe shumë festivale, në kulturë, në shumë fusha dhe për këtë janë bindur dhe besoj që janë të bindur që këtë nuk e ka kundër kandidati imi, cili është i varur prej partisë politike, cila e ka pas menaxhimin e qytetit të Strugës që e ka sjellë në gjendje të mjerueshme si menaxhues i dobët i qytetit të Strugës. Faleminderit zoti Qyra që ishit me ne. Kënaqësi që isha mirë. Ndërkaq ju shikues të nderuar, ju informojmë që për këtë përballje për qytetin e Strugës apo intervista ndaras kanë qenë të ftuar edhe kandidati i Aleancës Kombëtare për Integrim zoti Arsim Dalipi dhe kandidati i pavarur zoti Besnik Hasani, por që të dy kanë refuzuar pjesëmarrjen e tyre për shkaqe subjektive. Ndërkaq ju informojmë se ditën e diel në mbrëmje nga ora 19:30 do të fillojë maratona e cila do transmetoj në mënyrë të drejtë për drejtë gjitha zhvillimet që ndëlidhen me ditën e votimit dhe deri atëherë mirëmbëjtje.